O ju që keni lëndu dhe shkatruni femën, si do i përgjigjni Allahut ku t'ju pyes çfarë i bëre kryesës ime që ajo e letoj nga ti? A nuk është një femën nom, a nuk është një femën motër? E mas do kohë, shumë mas kohë, edhe qika jo të bëhet. Nuk bën me lëndu, o njerës, sa ma shumë me jabë dashni, për hirtë Allahut, du të me bëhë këtë gjestë.